Es ist mir eine Ehre, heute die Gelegenheit zu haben. Është një nder për mua të kem mundësi për të intervistuar 3 herë kampionin e Europës, kampionin e botës, 2 herë fituese e medaljes së bronzë olimpike si lojtare, 1 herë të Saartës si trajnere, gjithashtu 5 herë kampione e Gjermanisë në futboll dhe 2 herë fituese e Kupës së Gjermanisë, por 2 herë edhe e Kupës UEFA, si dhe 1 herë kampione e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është një nder, faleminderit Steffi Jones. Por si ndihet dikush që ka fituar kaq shumë në jetë? Shumë e për ullër, sepse janë gjëra që i kemi fituar si skuadër. Por jam edhe shumë krenare, sepse unë luajta për vendin tim, për Gjermaninë. Një nder shumë i madhë. Ju thoni skuadër, por a e bën ndryshimin skuadra, apo ndihet në një skuadër që ti e ndryshe? Team, das wichtigste. Për erë skuadra është më e rëndësishmja, si pas mendimi tim. Për mua gjithmonë është skuadra ylli i vërtet. Sepse si pas mendimi tim, nuk bëhesh asnjëherë sukses shumë i vetëm, por mund të japësh kontributin tënd duke bërë gjithë çka që të jemi si skuadrë të sukses shumë. Por si është në fakt të rritesh në Gjermani, si e ndryshme dhe të fitosh gjithë çka për këtë vend? Das ist einerseits schön, aber bringt natürlich. Nga njëra anë është shumë bukur, por sjell me vete edhe kërkesa shumë të larta. Që në fakt, gjithnjë kur luan në Gjermani janë të pranishme, sepse ti duhet të fitosh gjithnjë. Presioni ndjehet. Por sa ndihmon sporti për të zhdukur para gjykimit? A ndihmon në fakt? Hilft überhaupt? Natyrisht që po, sidomos sporti, por unë nuk shoh asnjë ndryshim edhe te politika, sepse bëhet fjalë për vlera, siç janë respekti, ndershmëria, shumëllojshmëria, gjithëpërfshirja, toleranca, por edhe si ti përmbahesh rregullave. Këto janë gjëra për i të cilave sporti jeton, dhe këtu unë nuk shoh asnjë ndryshim te shoqëria jonë. Kur e mendove se ja dole, se arrite çfarë doje? Nuk e mendoj se e kam arritur asnjëherë, sepse nuk ndalem asnjëherë, por është bukur që e kam mundësinë të jem e suksesshme. Edhe pse nuk kam pasur gjithnjë sukses, kam patur edhe humbje, mungesë suksesi, por edhe kjo është pjesë e së gjithës. Pse, çfarë pengesash keni patur në rrugën për të bërë kjo që jeni sot? Po, shumë. Të gjithë kanë pengesa në jetë, fatkeqësi. Vëllai im më i vogël i ka të 2 këmbët të amputuara pasi ka qenë ushtar në luftë. Kjo është shumë e vështirë në aspektin familjar, apo vëllai i madh ka qenë i varur nga droga për shumë vjet. Edhe kjo duhet përmendur. Por edhe unë vetë, si jo e bardhë, kam luftuar gjithnjë me faktin se njerëzit më shohin ndryshe. Por në përmjet shkallës në rritje të famësime, kam patur edhe avantaje sepse njerëzit ndalen dhe të thonë, aha, ju jeni Steffi Jones. Në përmjet kësaj, unë kam mundur të ndikoj dhe të sensibilizoj që ne jemi të gjithë njësoj. Po, por, Steffi Jones nuk ishte gjithmonë kjo Steffi Jones që është sot, ka qenë ajo dikur e vogël. Po, fix. A e keni ndjerë dalimin e ngjyrës si që përmendët? Ja, ich wurde im Kindergarten gehänselt. Pa tjetër, që në kopsht, shumë e vogël talëshin me mua për shkak të ngjyrës e lëkurës. Isha vetëm 4 vjeqë. Mendoni sa e vogël. Nuk dija në fakt si të sillesh me këtë gjë. Padyshim që në fillim isha shumë e trishtuar. U ndjeva e përjashtuar, e izoluar, por fal mamasime, më bëi qartë që njerëzit bëjnë banjo dielli për të nxirr, sadopak dhe të marrin ngjyrën tënde, apo që shkojnë në floktore për të patur kaçurelat e tua. Ajo më mësoi mua se nuk duhet të lejoja askënd që të më pengonte në jetë për shkak të ngjyrës, që të mos arrija të bëja ato që doja. Ajo më mësoi gjithashtu se nëse do të isha një njeri i mirë në jetë, atëherë do të prisja dhe të mira mbrapsht. Kështu rrita, pikërisht me këto vlera që janë edhe sot busulla ime. A është futbolli sporti i duhur për vajza për t'i treguar jo vetëm skeptikëve, por mbi të gjitha burrave, djemve që edhe vajzat apo gratë munden ta luajnë? Auf jeden Fall.
ist es so, Padyshim, patjetër që duhen njerëz që të bëhen shembuj, që hapin dyert, që tregojnë rrugën që janë në rrugën e duhur. Imagjinoni, unë kam nisur duke luajtur me djemt. Isha kapitene madje. Para mendoni 4 vjeç dhe kisha mundësinë të tregoja se çfarë isha në gjendje të bëja, që të tregoja se mund të luaja futboll. Por si do qoftë, nëse flasim për shanse të barabarta, edhe sot sidomos në pozicione drejtuese, ka shumë pak gra në drejtim. Prandaj sporti është një mundësi e mirë dhe një shembull i mirë për të dhënë mundësi grave dhe vajzave të jenë të barabarta. Dass wir Frauen uns stärken können gegenseitig auch. Shumë burra duhet jenë xheloz ndaj teje për çfarë ke arritur personalisht, por a bëhen xheloz burrat për trofet e vajzave në kombëtaren gjermane? Sicherlich. Sigurisht, ne kemi fituar më shumë tituj europian se burrat. Për tituj botror jo, por unë nuk e shoh si konkurim. Edhe këtu bëhet fjalë për të qenë së bashku, burrat dhe gratë të luajnë për qëllime të njëjta dhe për njëri tjetrin, dhe unë kam një shprehje. Kompetenca është unisex, por kjo mund të funksionoj vetëm kur ju burrat e keni kuptuar këtë gjë. Për këtë luftoj unë. Und wenn ihr Männer das dann verstanden habt, dann kann das funktionieren und dafür werbe ich. Besser auf dem Feld, më mirë në fush, në stol si trajnere apo në zyrën e funksionare së federatës. Das ist keine leichte Frage, aber kjo nuk është as pak pyetje lehtë, por patjetër në fush, sepse ai është pasioni im i madh. Atje unë lë të lira emocionet duke ushtruar sportin, ku isha shumë e mirë. Und hilft Fußball Frauen? A ndihmon futbolli në emancipimin e grave dhe vajzave? Ja. Nicht nur das, der Fußball und Po, jo vetëm kaq, futbolli, por edhe çdo ngjarje sportive ndikon në aspektin social, ekonomik dhe ekologjik. Kështu është, edhe ndikimi është i qëndrueshëm dhe krijon shembuj. Ne shohim, i ndjekim që fëmijë, e kjo është e rëndësishme edhe për zhvillimin, por edhe për tema siç është ajo e klimës që mbetet gjithnjë e rëndësishme. Was immer auch wichtig bleibt, also so siehst du, nimmt das alles ein. Si që shihni, ka ndikim në shumë fusha, ndaj dhe ne duam të japim në përmjet ti mesazhe që janë të rëndësishme për të gjithë Europën. Für die Gesellschaft, für uns als Europa wichtig sind. Auch in Deutschland war es schwierig. Edhe në Gjermani ka qenë vështirë për vajzat, jo vetëm në Gjermani, kudo në fakt. Megjithatë, pam që vajzat e mbushën edhe Wembley në kampionatin e fundit. Tregon kjo që po ecet përpara? Es geht voran und pa tjetër që po ecën për para, por edhe këtu është e rëndësishme të dalojmë që të gjithë nisin diku. Ka gjithmonë një filim, është një proces. Nëse shef futbolin e grave këtu të ju, është e një të gjë. Edhe ato kanë historinë e tyre, po ngren strukturat dhe federata jep më shumë para. Versuchen strukturen aufzubauen, der Verband gibt mehr Geld, es ist Përsa u përket kushteve janë pothuajse njësoj si me burrat. Këtu po zhvillohet diçka. Vetëm se sot lëvizet më shpejt se dikur. Mua më duhet të punoja me kohë të plot atëherë. Sot futbollistët tona nuk duhet të punojnë. Edhe këtu është gjithçka e ngjashme. Ti ke procese zhvillimore që ndodhin tani që flasim, por ecet përpara dhe kjo në të gjithë botën. Çelësa për të gjithë këto zhvillime. Hapësat e dyerve janë ato që sapo përmende. Turnet, kampionati i fundit europian me stadiume plot. Këtu ndodh pastaj ai procesi që të gjithë nisin dhe flasin. Bashiko, futbolli i grave i mbush ka stadiumet. Me anë të kësaj nxitën krahët dhe vajzat, dhe ky është patjetër një proces emancipues. Emancipiert sie auch ein Stück weit, dass sie dann das herleiten können. Ich spiele ein bisschen zurück. Wie war es? Po kthehem pak pas në kohë. Si ishte të luaje me Birgit Prinz, që nga çdo pasim shënonte gol? Ishte shumë e bukur, por si kolege në ekip ishte gjigande. Si kundërshtare, pastaj? Var schwer. Ishte shumë e vështirë. Sprechen wir ein bisschen über die Reise. Flasim pak për udhëtimin në Shqipëri, është hera e parë këtu. Pse ndodheni në Tiranë? Es ist für uns ehemalige Profis eine große. Për ne, si ish futbollist profesionist, është një nder shumë i madh që zyra e marrëdhënieve me jashtë, më sakt, ministri jonë e jashtme na ka emëruar ambasadore. Und wir wollen nach dem Motto, dass wir
Ne duam që ju ta ndjeni atë që ne kemi si moto. Në këtë Europian në Gjermani, të gjitha vendet pjesëmarrëse duhet të ndjehen si në shtëpi, sikur kanë një ndeshje në shtëpi. Ne vimë këtu dhe ju ftojmë të vini në zemër të Europës. Kushdo besoi un mendon apo kujton botrorin 2006 në Gjermani. Të gjithë bëjnë tifo për skuadrën e tyre. Dje më thanë se Shqipëria do të shpallet kampione e Europës dhe pikërisht kjo është shumë në rregull. Es vollkommen okay, weil genau das ist es. Edhe Gjermania në fakt nuk e fitoi dot kupën në 2006, por ishte e rëndësishme. Es ist wichtig. Jo, por ishte e rëndësishme sepse tregoi se të gjitha kombet din të luajnë dhe mund të luajnë futboll, dhe se një turne shkruan për herë historinë e tij të veçantë, edhe me efekt të qëndrueshëm madje. Haben Sie eine Ahnung, a keni ndonjë parashikim se sa ta del në grup Shqipëria? E njihni ndopak futbollin dhe kombëtarin ton? Kennen Sie ein bisschen den albanischen Fußball? Ja, also ich wir hatten gestern dje ndoqëm një ndeshje të bukur dhe gjatë kësaj mësova shumë. Këtë gjëra e bëjnë këtë udhëtim kaq të vlefshëm. Jam shumë mirënjohëse që nëpërmjet ambasadës gjermane këtu, u njohëm me kaq shumë njerëz të rëndësishëm. Ishim në një projekt social, patëm takime në federat, ku na treguan edhe një herë historinë tuaj interesante. Por sot kemi edhe mundësinë mediatike faljush dhe televizionit publik. Ju jam mirënjohëse që më dhatë mundësinë. Interessant ist und dann aber eben auch eben die Chance. Të gjitha këto janë shumë të rëndësishme sepse në fund të fundit flitet për sportin e mrekullueshëm të futbollit që mund të ndikojë pafund. Os haroni se kombëtarja shqiptare është gjithashtu një shembull. I gjithë vendi emocionohet pas saj dhe me të. Albanische Nationalmannschaft ist auch ein Vorbild und das Land fiebert mit. Ky është europiani i dytë i saj. Dhe në radhë të parë, duhet të jeni krenar për këtë arritje, sepse edhe kombëtarja ka patur një zhvillim të shpejtë dhe të menjëhershëm. Fal edhe lojtarëve që aktivizohen jashtë, jeni edhe të njohur, por jeni në një grup shumë të fortë. Qëllimi duhet të jetë që në ndeshjen e parë të dilni mirë, mundësisht të fitoni. For 24 jahren Para 24 vitesh debutonte për kombëtaren gjermane i pari lojtar me ngjyrë, Gerald Asamoah, kundër Shqipërisë. Hat seitdem was geändert? Ka ndryshuar diçka që atëherë? In Rassismus Sachen, in Në çështje të racizmit e kam fjalën tek kombëtarja apo strukturat e federatës, nga poshtë lart, por edhe nga lart poshtë. Ja. Von unten nach oben und von oben nach unten durchgegangen. Hat es und es ist Es ist nun mal so, sie werden immer Menschen haben, die nicht tolerant sind. Po ka ndryshuar, por fakt është gjithsesi se do të kemi gjithnjë njerëz që nuk do të jenë tolerant, që diskriminojnë. Por për mua është e rëndësishme të qëndrojmë solidar me dhe për njëri tjetrin dhe kjo ka ndodhur dhe ndodhet në sportin. Kjo është shumë e rëndësishme sepse do të ketë gjithmonë situata ku do të konstatosh se ka njerëz që diskriminojnë të tjerët. Kjo ndodh kudo. Por ka të tjerë njerëz që u dalin në krah të diskriminuarve edhe në sport. Dhe është shumë e parandësishme dhe nuk luan asnjë rol se nga vjen apo çfarë ngjyre ka. Ndaj unë mund të them se pikërisht Geraldi, që është edhe ambasadori europian i CIUN, sensibilizon gjithnjë dhe thotë: "Kujdes, ne jemi të gjithë të njëjtë." Sensibilisiert und sagt: "Pass mal auf, wir sind alle gleich." Und eine letzte Frage, haben Sie eine Botschaft? A keni një mesazh për futbollin shqiptar, sidomos për vajzat? Ja, natyrisht. Pa dyshim gjithnjë. Në fillim për kombëtaren e burrave. Ju uroj suksesin maksimal, ndërsa për tifozët që do të vinë, janë të gjithë të mirëpritur me zemër, sepse ne të gjithë duam të festojmë në shkallët e stadiumeve, në zemër të Europës, por edhe të brohorasim në sheshet e qyteteve për skuadrën e zemrës. Ndërsa për vajzat, uroj suksese, por edhe qëndres për të drejtat tuaja dhe të ecni në rrugën që keni zgjedhur, sepse ndërkohë keni bërë goxha përpjekje. Mos i çoni dëm. Do të arrini ku doni. Zoja Jones, ju falenderoj. Dankeschön. Unë ju falenderoj ju.